Si do Ore, të festojnë është- ato, valla? Po ai është i zoti punës. Është njëri që shet paket aty ke PS-ja. Visi? Po, jo ore visi i çot ke burgu, ky i shet ore. Aha, Është Qemoli. Qemoli, ja. Qemoli tashi ka i djalë. Djali i Qemolit ka i motër, do më thënë o goca e Qemolit. Aha. Vajza e Qemolit do më thonë o Kjo është motra motra e e Gjunit. djalit Qemolit. Po pra morëm vesh edhe po ja gjithë e ka. E ne tashi djali i Qemolit Aha. është pas marrë me parti që më përpara. Edhe? Ka pasi makinë, Po. Aha. i Ford, i Ford. Po. Ford Focus nga ato të vjetrit, gri. Gri e kishte? Gri, me jo, jo me disje kishte me këto kupat. E Me ke parasysh? Me po mirë ella po O, çku zot. dole ella se ishin të fol për Ramën or ti tash. Po pritër se aty do dalë, Po. t'ja them apo mos ja them fare. Ja të shpjegoj Fordin një herë bu. Po, tamam. Tashi Fordi këti nuk niste në mëngjes. Po. E ne E kishte bateria besoj, ja? Që bateri e Fordi ore. Po kush? Kompresori me çi. E kishim një ator dore, po ku se ka çuar? E çoi ke servisi i parë, Aha. e, ke Çimi. Po. Çimi tashi o e në generik e në popist. Ore, ore po çimi ka bëhet apo? Ka bo Çimi në Gjermani e ke. Ka ikë edhe çimi? Flet për çim mekanikun apo për çim elektricistin O, apo? zot, ore, do të kthehemi te Rama ne apo? Po sa ty do dalë ore, se E, mirë. një gjë tashi. Ha. Çim elektricisti Ha. boni i kurs në shtet. E mori me lek, se nuk është se kishte kohë me ashtu se i duhesh i Po shpejt ka për pas letrat. preokupime të tjera. në. E ne ikum në Gjermani. Aha. Mirë po kur shkoi atje se e njifshin letrat. Pse? Se shkoi në Nuremberg në fillim ky, Aha. se aty kishte çunin e xhaxhait, Bertin, Po. që kishte ikë që në fillim me Olsin ai që ikën, Po ata që ikën nga Greqia. Po Olsi, ore po Olsi ka bëhet Olsi. Po Olsi punoi me Bertin pra ca kohë në Greqi mulli atje, Po. u lodhën, u bon mut, e na thanë po ikim në Gjermani. Ore, do kthehemi te Rama apo? Po se aty do dalë lale po të tregoj historinë që janë fillimi që ta kuptojnë gjithë valla. Mirë, Ore nga fillimi. mirë ella, po shiko atë, të lidha një çik më vonë po që. Ha? Po që të lidhe më vonë se kam punë tash, se do ikim në plazh. Plazha, ç'a të kujtuan plazhin e dy orë? Plazh ella ora 9. E nese, nese, nese. Hajde se po herë. Po mirë, po deshët, ere, po s'deshët, që të them unë? Mirë, mos u largo shumë nga lagja, se mund të lidha me çik më Po vonë. që mos u largoj lale, mirë kur doni ju, si doni ju lale. Mirë, hajde, Tash hajde. të ve vetëm pas qefit ju në Po jo, më valla, mos u Pa mërzit. ikë lale. Ah,